Loja me preferuar apo është që ti të zgjedhësh njëra nga këto dyja dhe pastaj vijojmë, vijojmë, vijojmë. Sipas teje, krahina, sipas teje gjithmonë, në gjykimin tënd objektiv ose subjektiv, ti e vendos. Krahina që këndon më mirë ose ka më shumë vlerë në polifoni, shkoja vështirësoj tani, është Tepelena Lindje apo Kurvelesh? Do t'i japësh shumë shpejt përgjigje. Kurvelesh. Kurvelesh, e dha shpejt. Kurvelesh apo Memaliaj? Kurvelesh. Kurvelesh apo Mallakastër? Kurvelesh. Kurvelesh apo Sarandë? Kurvelesh. Kurvelesh apo Delvinë? Kurvelesh. Flasim gjithmonë për iso polifoninë. Po. Okej. Kurvelesh apo Gjirokastër? Kurvelesh. Kurvelesh me Gjirokastër, ë? Kurvelesh. Kurvelesh. Iso polifonia. Kurvelesh apo Lumi i Vlorës? Lumi i Vlorës. Ama mos jam. E vure Lumin e Vlorës e vlonjat. Lumi i Vlorës. Do ndash shumë njerëz. Lumi i Vlorës nuk ndaj asnjë, i dua të gjithë. E di, e di. Unë i kam shumë xhan që të gjithë, por Lumi i Vlorës është super Kurvelesh. Lumi i Vlorës apo Vlora Perëndimore? Pra që do thotë Kaninë, kur Dukat. Lumi i Vlorës. Lumi i Vlorës mirë. Mm -hmm. Lumi i Vlorës apo Himarë? Këtu përfshim edhe Pilurin. Kujdes. Çfarë do thuash? Okej, një sekond. Tani do më lini pak. Do të shpjegosh tani. Një do më lini pak. Shikoj, e di si është puna. Edhe Himara është e Vlorës. Të gjitha edhe Shqipëria e Vlorës është o vlla.